Mirë, sikur se po njiheni edhe nga fleshin informativ, një tjetër ngjarje ka ndodhur vetëm pak çaste më parë në autostradën Tiranë-Durrës. Një automjet ka rënë flak, ai ka qenë i parkuar pranë një karburanti, por deri më tani, të paktën nga informacionet e para, bëhet fjalë vetëm për një person të plagosur lehtë. Detajet do t'na i përcjellë kolegu jon Sokol Dema. Ja shohim edhe pamjet që vijnë nga vendi i ngjarjes dhe shohim edhe pikën e karburantit atje ku është vendosur edhe ku ka marrë flak pra një automjet. Shpresojmë në ndërkohë në krah të fleshit që jini edhe pamjet me shtullungat e tymit që vijnë pikërisht nga kjo ngjarje. Ja dhe këto janë pamjet në video për të treguar se ku po ndodh aktualisht dhe shohim edhe në fakt bllokimin disa minutësh të qarkullimit të automjeteve. Sokol, përshëndetje. Po Marcela, përshëndetje. Po, në fakt është një ngjarje e cila për fat të mirë, kemi të bëjmë pra pikërisht me një shuarje që është bërë në pak minuta nga ana e forcave zjarfikse të cilat kanë mbërritur me njëherë në vendin e ngjarjes, duke për logaritur riskun shumë të lartë, pra të asaj që mund të kishte pasuar në një tragedi, në një tragedi shumë të madhe, dhe pa diskutim, deri në momentet që flasim, raportohet për një person i cili tjetë lënduar, pra por, fatmirësisht nuk ka dëme që të shkaktojnë rrezik për jetën, teksa nga ana tjetër, është bërë mundur pra fikja në tërsi e flakëve. Ka krijuar rradhë të gjata për disa minuta në autostradën Durrës-Tiranë, pasi është taksi që sjell automjeti në drejtim të kryeqytetit. Paraprakisht dyshimet janë se ka qenë pra autoboti i karburantit, i cili po shkarkonte karburantin afërsi të cisternave, pra të nënveshme të këtij karburanti në momentin që ja është përfshirë pra nga flakët. Pra bëhet fjalë për një problem teknik që mund të ketë ndodhur në automjet që ka marrë flak apo ndonjë pakujdesi cigare që është ndaluar në afërsi të karburanteve, dihen këto detaje se si ka marrë flak autoboti? Është akoma herët për të folur për detaje konkrete pra që kanë shkaktuar zjarrin. Sigurisht që do të jetë një hetim i thelluar i policisë së Durrësit pra për të zbardhur shkaqet dhe sigurisht bashkë me forcat zjarfikse, por që patjetër dyshimet paraprake mund të jenë për ndonjë keq funksionim pra të automjetit, për ndonjë shkëndijë që mund të jetë krijuar për shkak edhe të temperaturave të larta, por gjithmonë këto janë analiza paraprake të cilat pritet të konfirmohen vetëm në vijim në mënyrë zyrtare pra nga ana e autoriteteve. Por ka qenë pikërisht momenti kur do të derdhej pra karburantin në cisternat e poshtme të nëndeshme, nëse mund ta themi në këtë formë, të karburantit, kur ka shpërthyer në flak. Menjëherë pra nga autoboti kanë dalë dy persona që kanë qenë në brendësitë të tij, shoferi dhe një pasager. Janë të transportuar në spital apo nuk ka qenë nevojshme? Në fakt raportohet se janë të dy jashtë rrezikut pra për jetën, të paktën në pjesa burime thonë që pasagjeri ka dëme krejtësisht të vogla, por që nga ana tjetër janë dërguar për të marrë mjekim pra në spital dhe sigurisht do të jenë bluzat e bardha që do të kujdesen për ta në orët në vijim. Pa diskutim që kjo ngjarje sigurisht, siç theksua më sipër, ka sjell rradhë të gjata në autostradë për shkak të intensitetit të tymit dhe të flakëve, por që edhe lëvizjes së automjeteve të zjarfikseve që kanë çuar deri diku edhe në një bllokim, por që tashmë me praninë e policisë rrugore po i rikthehet diçka normalitetit. Mirë, faleminderit Sokol Dema për gjitha detajet e lajmit fundit. Faleminderit ju.